Koha të sillim horoskopin është koha më e mirë për të kuptuar se si do ndërtohet dita jonë referuar ysis. Për gjithë ata që besojnë horoskop, besojnë astrologji, besojnë te Merigjini e dinë që përveç ditës së hënë dhe të enjte, në ditët e tjera ne sillim horoskopin ditor për të ndihmuar sado pak që të ndërtoni ditën tuaj. Njëjtë si bëjmë me motin, por këtu kemi të bëjmë informacion që shkon pak më në brendësi të asaj çka mund të ndodhë. Në shëndet, para, dashuri dhe atë çka ju po prisni. Referuar asaj çfarë Merigjini tha ditën e kaluar në studion ton, Alma. Kjo javë është më e favorshme për 12 shenjë. Në qoftë se java që kanë pas e favorshme. Po gjën se ti dëgjon vetëm anën e mirë. Dëgjoj vetëm anën e mirë, pavarësisht se po ta vësh re Merigjini për herë sot vetëm anën e mirë të gjës, sepse duket sikur nuk do të ngarkoj dhe mbush psikologjinë e gjithë shikuesve, sepse patjetër ndikon orientimin e tyre edhe mënyrën se si dita shkon, por kam kuptuar që java që lan pas kishte disa ngarkesa ashtu të panevojshme në humorin e secilit prej nesh, nuk ka rëndësi cila shenjë, të gjithë ishin të përfshirë në të gjendje. Dhe ndoshta meqense ishte edhe tranzicioni i hënës, meqense tani më kaluam atë hënën në plot, të hëna është në një fazë tjetër. Merigjini ditën e kaluar tha që kjo javë do jetë e mirë edhe frutdhënëse për të gjitha shenjat pa përjashtim. 2-3 shenja sigurisht janë më të favorizuara. Mos harrojmë që tani më jemi nga kalimi, nga peshore në Akrep. Në Akrep. Në Akrep. Edhe praktikisht ndodh nesër, mos gaboj. E pra, edhe i bie që akrepët të jenë më të favorizuar dhe këtë ta. Data e fundit e peshorës bëhet kalimi për në akrep dhe me zi po presim që ti marrim frytet si që dhe suriali tha kësa jave duke qënë se ishte frytëdhënëse për të gjitha shenjat. Se çfarë do të ndodhi, ku i korrim, ku i marrim të frytet, do duhet të zbulojmë për mes horoskopit ditor. Temi vetëm pas pak që ndroni me ne. Dashi, nuk ndihet një kur rahat kur një situatë apo marrëdhënie bëhet shumë kufizuese, shmang një angazhimet e caktuara, është rëndësishme për një person të shqetësuar si ju që të jetë në gjendje të dalë jashtë kur i pëlqen. Demi, gjithçka po ndodh sot, fakti se si dikush përfundon në vendin fitues se një konkursi do të hutoj shumë njerëz, gjithsesi asgjë do t'ja marrë fitoren e tyre. Binjakët, bashkimi forcave me një konkurent do të jetë çuditërisht i dobishëm për ju të dy. Ky armpushim mund të mos zgjasë, por do funksionojë mirë për ju sot. Do të jetë një surprizë kur një rival të mbështesë ide dhe sugjerimet tuaja, duket se ndjeni nevojat më të mira për të dhënë rezultate mbreslënëse. Gaforia. Një koleg do ofroj me dashamirësi të marrë për sipër detyra që normalisht mbijen mbi ju. Kjo mund të jetë jashtë përshkrimit tuaj të punës, por do të jetë një sfidë që ju jeni të prirur ta përballoni. Një koleg i vjetër do ofroj këshilla që ja vlen të merren parasysh. Të mësosh nga njerëz më me përvojë do të jetë një kënaqësi e vërtetë. Luani. Mund të ndiheni të mërzitur me një mik që e ka zakon të ndryshojë planet në minutën e fundit, para se t'i tregoni se si ndiheni, dëgjojni ata. Për habin tua, ju mund të preferoni planet e reja që ata sugjerojnë në vend të atyre marrëveshjeve të bëra më parë. Virgjëresha. Thashëtheme të mbushin ajrin, disa thashëtheme do të jenë të padëmshme, disa do t'ju bëjnë të qeshni, të tjera do të jenë aq argëtuese, sa po biseda të kthehet te diku që ju intereson, do të ndiheni të detyruar të qëndroni në mbrojtje të ti dhe t'i hidhni poshtë këto thashëtheme. Peshorja. Pasi të përfundoni detyrimet aktuale, do ndiheni sikur ju është hequr një peshë nga supet. Do të jetë gjithashtu një lehtësim për të lënë pas vetes qetësimet e së kaluarës. Një propozim i papritur do kërkojë më shumë mendim. Merrni kohë për të menduar për disa ngjarje të fundit dhe do kuptoni se dikush ka mbajtur disa sekrete nga ju. Akrepi. Pasi të keni menduar shumë për një ide, do arrini në përfundimin se absolutisht asgjë nuk ju ndalon të bëni diçka që gjithmonë keni dashur të bëni. Pasi të keni përpunuar atë që dëshironi të bëni vërtet, një mendim që merrni do nënkuptojë ndryshime në të ardhmen. Shigjetari. Nuk duhet ta detyroni veten të ndiqni rutinat tuaja të zakonshme nëse ndiheni ndryshe sot. Do të ketë mjaft arsye për të larguar vëmendjen tuaj nga shqetësimet e përditshme. Ju gjithashtu mund të mësoni diçka në avantazhin tuaj duke u interesuar për punën të dikujt tjetër. Britçapi.
Është koha për të ecur përpara. Ju keni gjithçka që doni. Shijoni arritjet tuaja. Nuk do të jetë dobishme të zgjatesh aty ku nuk ka më asnjë sfidë, shpërblim apo stimulim. Ujori. Ju ka mbërthyer një shpirt shëtitës. Ju thjesht dëshironi një ndryshim të peisazhit ose të bëni diçka kritikisht të ndryshme. Nëse jeni në një lidhje, mund të zgjidhni të kaloni momente të çmuara me gjysmën tjetër, mundësisht diku larg. Peshqit. Një grindje e vogël mund të përshkallëzohet në diçka më serioze. Ju keni bërë çmos që të mos përfshiheni dhe megjithatë në një farë mënyre e gjeni veten në mes të një situate të diskutueshme. Zgjidhni fjalët tuaja me shumë kujdes dhe në moment që u jepet rasti, letësohuni nga gjithë kjo polemik.